Welcome to Inside Albania with me, Alice Taylor. You may have noticed that today I am not in the studio. I'm actually in the northern Albanian town of Kukës. Now, Kukës is known for several things. One, it was the first city to ever be nominated for a Nobel Peace Prize in the year 2000 due to its role in housing refugees from the Kosovo-Serbia war. Another thing it's known for, apart from having lots of immigrants in the UK, is the fact that it's actually 3 cities in one. There is New Kukës today, which is where I'm stood. There is an old Kukës from many years ago, which was completely flooded during the reign of Enver Hoxha. He flooded it to make a reservoir and a hydroelectric plant. So there's actually a whole city below the lake. But not many people know that there is a 3rd city in Kukës. This city was built 30 meters underground during the reign of Enver Hoxha, and it was designed to be a refuge for the inhabitants of the city should an attack from former Yugoslavia ever occur. I'm lucky enough today to be going on a subterranean adventure underneath the ground to explore this underground city. So I've been brought to Kukës today by representatives from the British Embassy and the British Defence sector. Now, they've been exploring these tunnels, and it's really fascinating. They explained that nobody actually knows how big the tunnel system is. There are lots of maps for each section, but none of the maps link together, and it's like a giant jigsaw puzzle. So they have no idea how big the tunnels are. They don't yet know how many different sections they are and how they're laid out. And what they're trying to do is to establish which areas are safe, which areas need more work, and which areas have the potential to be turned into a tourist destination, for example, a museum, or my idea, maybe an immersive sort of hotel dining experience. Anyway, they're here doing work to understand more about the tunnels and the layout, and to encourage a bit of enthusiasm amongst local authorities to see what potential this tunnel system has. Përshëndetje dhe faleminderit shumë për bënim të vizë të shkurtra. Si ka emrin edhe çfarë është profesionist edhe shpjegoj pak për tunelit. Përshëndetje dhe ju, faleminderit që më ftuat. Unë jam Andrit Shehu, arkitekt restaurator. Profesioni im dhe dashamirësia për qytetin tim ka bërë që unë të promovoj qytetin edhe veçanërisht për pjesën e tuneleve me të cilën kemi ardhur edhe sot të diskutojmë. Është një atrakcion goxha interesant që ju jep shumë impakt tërheqës gjithë vizitorëve, turistëve, njerëzve që kanë dashamirësi ndaj Kukësit për t'i vizituar dhe për të qenë kurioztar për këto tunele. Këto tunelet janë një pjesë e instalacionit të ish regjimit komunist asaj kohe. Kanë një shtrirje në të gjithë sipërfaqen e qytetit Kukësit, me një gjatësi prej 7.5 km në tërësi. Wow. Është një linja, po sa metra sipërfaqe? Do të thonë, të gjitha gjatësitë, të gjitha degëzimet kanë një gjatësi 7.5 km. Është një sipërfaqe goxha e madhe, që shtrihet në gjithë tërësinë e qytetit, edhe ka pika hyrëse, dalëse që lidhet nga skaj në skaj të qytetit Kukësit. Brenda këtyre galerive, tuneleve ka edhe disa pika kyçe kryesore që mund përmendim është vend komanda e ushtrisë, që presupozoi ushtria të bënte komandimet edhe mbledhjet organizimet e brendshme. Është spitali nëndheshëm, që ka një kapacitet prej 250 shtretërsh. Wow.
është goxha i madh si zonë. Kemi furrën e Bukës, që presupozohej të bëjë bukë, është furra e Bukës. Shumë important për shqiptar, bukë. Gjithashtu ka në afërsi të çdo banese ka dhe dhomat për strehimin e gjithë banorëve, gjithë popullatës në afërsi të banesave. Sa persona? Në atë periudhë që ka qenë ndërtu flitej për diku të 16-17.000 persona, që ishte 6.000-7.000 persona, që ishte popullata e qytetit Kukësit. Dhe planifikohej që e gjithë lëvizja në rast të alarmesh ose lufte të strehojë brenda një periudhe kohore shumë të shkurtër prej 3 minutash. Për 3 minuta gjithë qytet? Po, për 3 minuta në momentin që kishte alarm, çdo banor çdo pallat kishte nga një përfaqësues, një person kujdestar, i cili dirigjonte, drejtonte gjithë banorët e atij pallatit në ambientet e nëndheshme. Edhe ka, për shembull, nuk e di, palestra, teatri, ose vetëm zyre administrata dhe bashkie dhe spitali, dhoma, apo ka tjetër funksion? Funksionat këto kanë qenë pikat kryesore, domethënë pikat kanë qenë strehimi, ka qenë spitali, vend komanda ushtrisë, furrat e Bukës, ka qenë edhe shtypshkronja. Sepse propaganda e shtypjet në atë kohë ka qenë tepër e rëndësishme, pasi edhe në ndhe presupozohet që propaganda e regjimit asaj kohe vazhdonte duke bërë shtype, duke bërë afishime, informacione. Domethënë, edhe në moment ka lufte, do propaganda. Propaganda dhe shtypi ka qenë tepër e rëndësishëm, duke qenë se i është kushtuar një hapësirë goxha e madhe, posaçërisht për shtypshkronjen. Edhe ti lëviz poshtë në tunelin është, sepse pastaj unë shkoj në tunel, po ka pak frikë. Jo, tunelet janë kryesisht janë të sigurta. Ne kemi vizituar edhe me ekspedita, me persona profesionist të fushës ndërtimit, të sigurisë. Ka probleme të vogla për plasaritja, rregullime urash, po nuk ka rrezikshmëri për shembje, momentalisht. Këto tunele sot nga periudha e demokracisë, zhvillimet ndërtimore urbane kanë bërë që një pjesë e hyrjeve që kanë qenë për të shpërndara në qytet janë bllokuar nga ndërtimet, nga inertet që janë depozituar brenda hyrjeve, por sot disponojmë edhe disa hyrje që janë të zhbllokuara, që aksesohet. Edhe poshtë në tunele nuk thjesht gjatë këtyre viteve kanë bërë dëmtime fizike banorët për nevojat ndryshme, duke qenë se Kukësi ka qenë një nga qytetet edhe vazhdon të jetë një nga qytetet më të varfra për sa i përket problemeve ekonomike. Tashmë kjo po shkon drejt sfumimit. Si arsye këtyre problematikave banorët i kanë shfrytzuar këto ambiente edhe për nxjerrjen e hekurit scrap, për të shit skrapin e hekurit edhe kanë bërë dëmtime. Po kryesisht këto 10 vitet e fundit nuk është se njeri shfaq interesa tilla për të bërë dëmtime në tunele. Tashmë ne mendojmë, unë i kam propaganduar goxha shumë tunelet në qytetit Kukësit, me qëllim që t'i rivitalizojmë, t'i konservojmë, se tashmë kemi një aset infrastrukturor që e disponon qyteti i Kukësit, edhe t'i kthejmë ato në atraksione turistike, duke i shëndruar në ambiente muzeale, në ambiente që të frekuentohen nga turistë. Gjithashtu me këtë ndërhyrje mund të sigurojmë edhe sigurinë e tuneleve. Në thënë zgjidhim edhe çështjen e sigurisë. Është vërtet, është një aset për historik, për kulturë, për turistik, Kukësi është shumë e bukur. Ka male, ka liçeni, ka të gjitha, po ka më turistik në Kukësi, domethënë një verë përpara, po 2-3 vjet përpara. Ka më turistik në Kukësi? Kukësi ka shumë turist. Viteve të fundit është rrit goxha ndjeshëm numri i turistëve. Kjo për arsye sepse edhe nga vetë fakti i historisë qytetit Kukësit, në momentin që turistët informohen me historinë, bëhen shumë kurioztar për të njohur këtë qytet. Pasi ne në Kukës kemi 3 qytete,
për sa i përket historisë. Kemi qytetin e vjetër të Kukësit që ndodhet në ujë, po, që ka pas një pozicion strategjik që pozicionohen mes dy drinave, drinit bardh dhe drinit zi. Tashma është në liçenin e Fjerëzës. Kemi pastaj historinë e qytetit të ri të Kukësit që është ndërtu totalisht nga e para, se pasin këtë zonë ka qenë zonë e pyllëzuar, dhe është implementuar një plan i mirëfillt urban direkt për të ndërtuar një qytet i ri. Pastaj krahas ndërtimit të qytetit të ri kemi edhe ndërtimin e qytetit në Ndheshëm. Pra kemi 3 qytete, 3 asete historike për sa i përket Kukësit. Dhe turist maniten nga këto lëvizjet demografike të popullsisë nga qyteti i vjetër në qytetin e ri, pastaj historia ndërtimit tuneleve të qytetit për sa i përket regjimit të asaj kohe. Edhe kjo pjesa historike kulturore u jep goxha mbresa për të vizituar. Pastaj është edhe pjesa natyrore e qytetit, që këtë zonë e ka beku Zoti duke i dhënë mrena një sipërfaqe të vogël territoriale të gjitha resurset natyrore. Këtu kemi lume, kemi liçene, kemi male të kategorive të ndryshme të vështirësisë alpinistike. Kemi fusha, kemi plajat e Shishtavecit që janë plaja natyrore që shfrytëzohen për ski. Në gjithë botën zonat e skijimit krijohen artificialisht nga dora e njerëzit, kurse zonën e Shishtavecit ne kemi totalisht zonë natyrore për ski. Është shumë interesant, edhe për mua është shumë interesant ka një qytet poshtë në tokë, një qytet poshtë ujit, edhe një qytet lart tokë. Është shumë interesant. Kjo është e bukur. Edhe për gjitha këto fragmente, vetëm po të shikosh materialet fotografike të lëvizjeve të këtyre qyteteve të jep një histori, është një album goxha i pasur historik për këto 3 qytetet që ka Kuksi. Faleminderit. What is it? Është Kuksi, të re. Qyteti i ri Kuksi. Pa. Me këtë ju prezantoj, kjo është maketi i parë prezantues për projektin e ndërtimit të qytetit të ri të Kukësit. Ky maket përveç se vlerave urbane ka dhe vlerë historike, pasi është një maket 50 vjeçar i vjetër. Është maketi i parë që studia në atë kohë urbanistët e asaj kohe kanë prezantuar qytetin e ndërtimin e qytetit të ri, Kukësit. Do me thënë, Kuksi vjetër është tu, poshtë ujë. Kuksi vjetër është nën ujë. Edhe Kuksi 3 është poshtë tokë. Kuksi 3 është nën tokë dhe shtrihet gjatë gjithë kësaj sipërfaqes urbane, qytetit edhe deri në tek spitali. Dhe unë kupton spitali në tunelit është poshtë spitali i lartë. Poshtë spitali i lartë është edhe spitali nën tokë. Edhe, për shembull, tani jam në bashkia Kuksi edhe poshtë bashkia është... Poshtë çdo godinë kryesore asaj kohe ka pas strehnimin nga poshtë. Si pas qërë, like mirror. Edhe në atë kohë komiteti ekzekutiv, që quhej në atë kohë bashkia e sotshme, në atë kohë quhej komiteti ekzekutiv, kryetari i komitetit ekzekutiv që menaxhonte dhe drejtonte gjithë qytetin e Kukësit. Poshtë ambienteve të bashkisë ka pas një hyrje që ne do ta shikojmë më pas. Do ta shikojmë, ka pas një hyrje nga ambientet e bashkisë dhe kaloi direkt edhe në galeri. Më thonë jemi këtë pikën këtu, kaloi këtu edhe pastaj bëhet shpërndarja në gjithë tërësinë e qytetit. Po në qytetit poshtë, në tunelin, është më i madh nga sipërfaqja Kuksi apo është ka 2-3 kati, nuk e di. Lartësia, do të thonë nga niveli i tokës, thellësia e tuneleve shkon deri në 30 metra, poshtë tokës. Po. Deri në 30 metra nën tokë. Po është një kati? Një kat. Aha, okay, një kat. Është me një kat në formë galerish. Aha, okay. Ka shkallare që zbret nga sipërfaqja e tokës, zbret me shkallare deri në nivelin 30 metra, edhe vazhdon në shpërndarje gjatë gjithë shtrirjes së qytetit. Po në sipërfaqe poshtë është më i madh nga Kuksi lart? Jo, është
E barabart pothuajse me qytetin e sipër, mbi tokë. Është shumë interesant. Edhe këtu është vjetë? Po, si Ris. Është vjetë? maketi po. Ky është maketi është i vjetër se ka paktën 50 vite që është. Këtu kemi në vitin 62. Pa? Kjo është plakata. Pa? Ka fillu data e parë e fillimit punimeve për ndërtimin e qytetit të ri të Kukësit. Në vitin 1962. Wow. Dhe ky maket është maketi i Kukësit vjetër. Oldest Kukës. Wow. Dhe në atë kohë, qyteti i vjetër i Kukësit në periudhën e pushtimit italian ka pas edhe ndikimin e arkitekturës dhe e urbanizimit nga italianët e asaj kohe. Dhe një karakteristikë që italianët kur kanë bërë maketin edhe planin, kanë shprehë edhe formën e revolverit, revoljes, edhe po ta shikosh forma e qytetit ka formën e një revolje që ndodhet atje. Wow. Shumë interesant. Pastaj këto fotografi, kjo është një ekspozit me fotografitë e qytetit vjetër të Kukësit. Kjo është Kukësi vjetër. Pa? Siç edhe shikohet, Se. ky është mbreti Zog, në periudhën e mbretit Zog. Këto janë grupmosha që bënin stërvitjet mundjes, pasi Kukësi ka një nga sportet kryesore. Është italian, arkitektur italian. Shumë interesant. Po sa bukur. Është shumë interesant. It's still there. Pjesa tani godinat pas vitit në vitin 62 që fillon punimet, në vitet 75 kur ka filluar dhe zhvendosja e popullatës nga poshtë, e gjithë popullsia ka ardhur larg, më pas ndërmarrjet publike të asaj kohe kanë shkatruar qytetin, edhe nuk kanë ngel asgjë nga qyteti përveç këtij bazorelievit, edhe një pus karakteristik i periudhës italiane të asaj kohe. Edhe gjitha ndërtesat janë shkatruar. Pastaj është lëshuar. Tani, për shembull me scuba, nuk e di, shpjegoj në shqip. Me zhytje. You can go and see. Po, mund të shikosh, edhe ne mund të shikojmë këtë. Janë dy element që kanë ngel nga Kukësi. Është shumë interesant edhe për turistik, për to go diving. Po, momentalisht deri në këtë periudhë nuk ka pas trupa ekuipazhe që kanë bërë një scuba diving, një zhytje. Pasi liçeni nuk ka atë çështjen e transparencës ujë për të faqar, por gjatë sezonit verës, kur liçeni i firës bie, dallohen këto dy element. Wow, shumë interesant. Kjo është kulla e lumës. Një nga pikat strategjike të asaj kohe, pasi në afërsi të kullës lumës kalonte edhe rruga nga Shkodra për në Prizren. Rruga tregtare që lidhte Prizrenin e Kosovës me Shkodrën. Gjatë këtij rruge ka edhe një sër urash. Otoman? Po, janë ura të ndërtuar në periudhën otomane. Kemi urën e ndërmjetme ose urën e Brutit në asaj kohe. Është edhe një urë që është ura e vezirit, urë me 5 harqe. Sa vjeç është? Kjo i përket rreth viteve 70, është e vitit 1975. Wow. Kjo është planimetria e përgjithshme. E asaj kohe. Qytet të ri të Kukësit. Dhe këtu janë skema e shtrirjeve të gjitha tuneleve. Ajo që të shpjegova. Ka dhe mban edhe firmat e firmtarëve të asaj kohe që kanë qenë zyrtarë të shtetit shqiptar, general ushtarak që kanë konfirmuar dhe kanë miratuar, sepse pjesa e nën tokës në atë kohë kanë qenë ambiente ushtarake dhe kanë qenë ambiente sekrete të shtetit shqiptar. Nuk fute do kushdo edhe nuk aksesoheshin nga popullata. Pas komunizmi është hapë? Pas komunizmi kanë qenë të lira, hapra që nuk ka pas për kujdesje ndaj tyre. Një kuqe është linja e tunelit. Jo të gjithë, vetëm. Ata që të shpjegova unë, kjo tregon që në gjithë sipërfaqen e qytetit janë të shtrira galeritë. Normalisht, kjo hartë nuk është harta përfundimtare e të gjitha zhërnimeve që kanë shtrirjet e tuneleve, pasi kjo është një hartë skematike
Po. Skematike, sepse realisht në tokë ka ndryshime, edhe tek pjesa e spitalit që jemi këtu, ka ndryshime të pozicionimit galerive. Shumë interesant. Por kjo është dokumenti origjinal i asaj kohe, një nga dokumentat, What's this? pasi edhe dosjet e kësaj kohe kanë qenë, edhe materiali i kësaj kohe ka qenë i kodifikuar, kanë qenë materiale top sekrete dhe kodifikoheshin me një emër Blini. Blini. Po. Edhe, I was speaking English, the sections of the tunnel, they have the names of trees. Yeah. Like Blini Qershi? Po, Qershia dhe Blini. Blini. Po, janë dy emra tipik që janë përdorur për kodifikimin e dosjeve të tuneleve. Normalisht ne kur jemi prezantuar rastësisht me dosjet, nga gërmimet të lumtimet në për ambientet e bashkisë, kemi gjetë sa dosje me këto materialet kodifikuara Blini dhe Qershia, Okay. edhe dolën materialet e Ka një tuneleve. tjetër? Se jam shumë kurios. Kjo është një nga stampat e autorëve që kanë punuar për projektet e hartimin e projekteve të tuneleve, edhe përmban në Blini dhe material sekret. Aha, top secret. Top Farmacia infektiv se mundet. Po. Kjo është për spitalin e Nëndheshëm që tregon ambientet, gjitha ambientet që ka spitali, siç janë dhomë larje, shishesh, dhomë boksi, sterilizimi, rezervuar uji, dhomë zgjeruese, ka zhveshje, larje, veshje, ventilator nxjerrës, tualete, WC, dushe për burra, për gra, Pa. dhomë boksi, dy vençe, janë gjitha ambientet e planifikuara për kompletimin e spitalit në Nëndheshëm. Wow. Edhe ka një spitali tjetër, direkt Direkt mbi tokë. Edhe spitali mbi tokë ka më pak shtretër se spitali nën tokë. Aha. Ka Okay. thënë spitali nën tokë kishte 250 shtretër, ndërsa mbi tokë kishte 200 shtretër. This is so interesting to see how old Kukës was and then to compare it with New Kukës today and then to see these plans. I'm really excited to see and to actually go down and see this whole underground city that was once top secret, so secret, even people in Kukës didn't know about it. In fact, I was speaking to a girl from Kukës yesterday and I told her I'm going to see, the third secret city underneath Kukës. She had no idea what I was talking about. So I feel very lucky for what I'm about to experience. Kjo është një nga hyrjet e tuneleve Po. në qytetin e Kukësit. Po. Kjo pjesa këtu me shkallare zbret prej afro Sigurt. 30 metra. Aha. Nga ky moment, këtu ne zbretsim 30 metra poshtë në tokë. Po. Edhe vazhdon ecja me galeri në drejtimet ndryshme të qytetit. Pastaj në krahun tjetër, këto rrugë në qaj. Problem për unë dhe mua sepse të dy është shumë gjatë. Wow. Këtu janë disa nga degëzimet. Këtu kemi dhoma. Këtu kemi, kjo është një tualet. Aha. Këtu janë dhomat për stafin e pjesën e stafit të bashkisë, godinës bashkisë. Këtu përsupozohej lidhja me komitetin ekzekutiv të asaj kohe, ose bashkia e saqme. Në gjitha këto janë dhoma. Dhoma që llogaritet të vendosej stafi komitetit ekzekutiv. Aha. It's very warm down here and very humid. About 20 degrees, a bit different from outside. What's this? Edhe kjo është tualet. Ah, okay. With the hole. Yeah. Pastaj këtu vazhdon vazhdimi i tunelit. I'm trying very hard to remember right now that I'm not in a very small space underground
It's very old and looks like it might collapse at any moment. It's a bit scary. It is a bit. This is the end here. Është në fund. Po është bllokuar. Jo, ajo është e bllokuar nga persona, nga individ, që e kanë bllokuar për çështje sigurie që njerëzit mos vazhdojnë edhe të kalojnë në vazhdime të tjera. Domethënë, ka doma tjetër. Vazhdon galeria. Po pse është mbulur tani? Pse nuk kapë tani? Pasi banorët e kanë bërë sepse ka pas probleme me frekuentimin e njerëzve individëve, me dhe ato e për çështje sigurie e kanë bllokuar që mos të ketë më. Po ka ide, ti e di çfarë ka poshtë? Është vazhdim galerie, vazhdon drejtim qytetit, ka ece. Ka tunel, vazhdon galeri. Shumë gjatë? Po. Aha. Jam kurioz. Është një segment që vazhdon. Po. Në drejtime të tjera të qytetit. Sepse nga pika që u futëm ne, ka disa vazhdime në drejtime të ndryshme. Edhe te pjesa e shkallarëve që ishim, edhe te pjesa e shkallarëve vazhdon shtrije tunele në disa drejtime. Këto janë dyert antiatomike. This tunnel was not built for tall people like me. Është blini apo qershi? Qershi. Qershi, okay. Po, jo, po, kjo është bllokuar, kjo është vazhdon ajo galeria për tek kjo është lidhje për tek komiteti ekzekutiv i asaj. Nga këtë vjen te stafi. Okay. And I find it really interesting that this is open to the public, technically, and no one's destroyed it. If this was England, there would be graffiti everywhere, beer bottles. It hasn't happened yet. I hope it doesn't. Kjo është pjesa e shkallarëve. Është hyrje? Hyrje që është nga brenda ambienteve të bashkisë. Okay. Nga pjesa e brendshme e bashkisë. Edhe si shikohet që është mbyllur Me baton. derë, Pa. edhe nga ambientet e brendshme të bashkisë zbrite me shkallare i gjithë ekuipazhi, trupa e stafit të komitetit ekzekutiv të asaj kohe, vazhdonte nëpërmjet kësaj galerie, edhe shkonin ato dhomat që pomni strehoshin. Interesting. Okay, we're going to the spitali. Yeah. What do you think? Tash kjo është një vizitë e shkurtër e një nga pjesave të tuneleve, sepse po të zbrecim ato shkallarët, mund të vazhdojmë të shikojmë edhe galeritë e tjera. Okay. Po ne do të shikojmë spitalin e Nëndheshit. Well, I don't know how to say in Albanian. This condition, all the tunnels are like this? Po. Like... Do më thënë, kjo është gjendja teknike e gjitha tuneleve. Okay. Përgjithsisht në këtë gjendje janë tunelet. Like the condition here is not too bad. I mean, yes, it needs a lot of work, but it's not structurally falling apart. Just come out of the first tunnel complex, or the first entrance, which is just by the Bashkia of Kukës. Now we're going to go to the hospital, which is a bit further out of town. And as you saw on the map, there's a hospital underneath it. Been told this is a bit more difficult to get into. But what's really impressive from what I've seen so far is the amount of work that must have gone into building these tunnels, like excavating tons and tons and tons of earth by hand or with rather basic machinery. The amount of work, and then to build the tunnels and to construct them. And like I said, okay, there's a lot of work that needs to be done, some things are crumbling, but the vast majority of the structure is still in place. It's still preserved, it's still strong.
like the buildings that Enver Hoxha built, for all his faults, they are very well constructed. So come on, now we're going to go look at a bigger network. This is spitali të re, pa? Ky është pjesa e spitalit mbi tokë, që po rikonstruktohet, edhe është drejt përfundimit rekonstruksion. Nuk është i ri, është I feel like a politician now. We're walking around, you're showing me the reconstruction. I feel like a politician before the elections. Po. Je pajtu me situatën në Shqipëri. Po. Situata e promovimit të investimeve. Po. Ne normalisht duke qenë se kemi qenë një shtet i varfër edhe i kemi pas qef investimet e reja dhe jemi mësuar gjithmonë që të presim shërita për çdo investim. Po, edhe këtu ka tre. Ka spitali poshtë, Po. spitali vjetë, Edhe spitali re. Po. Si Kuksi. Edhe këtu kemi Një qytet me spitalet. tre të gjitha. Të gjitha. A, ka qizme, pa problem. E djathtas. Kujdes. O mrapa, jo... This is like Lord of the Rings, I'm sorry, it is. You know, the Mines of Moria, exactly. Wow. Këtu jemi para hyrjes drejt spitalit të Nëndheshëm. Aha. Nga ky moment vazhdon zbritja deri në 30 metra disnivel. Tani 30 metra 30 poshtë. metra poshtë. Okej. Nga këtu jemi 30 metra poshtë. Për të shku tek ambientet e spitalit. Okej, okej. Dhe ka vetëm shkallare zbritje. Aha, Nuk ka ndonjë rrezikshmëri. okej. Atje tek Shpresoj nuk ka tërmet. Jo, jo. Tani- jo, nuk e. Okej, hajde. Tani në Leqeni dhe poshtë ka Kuksi e vjetër, poshtë në ujë. Shpjegoj një çik për historinë me peshë në Leqeni. Sepse është shumë interesant. Po, këtu jemi në bregun e liçenit të Fjerëzës në Kukës. Edhe këtu poshtë si qifet është këtu ka qenë zona pozicionimi i vjetër i qytetit vjetër të Kukësit në ujë. Tashmë niveli është rritur dhe nuk mund të shikojmë asgjë. Edhe si shihet në gjithë këtë sipërfaqe plaje ka qenë pozicionuar. Anim aton është gugderdhja e lumit drinit bardh edhe drinit zi edhe pikërisht në kryqëzimin e dy lumeve, drinit bardh dhe drinit zi pozicionohet qyteti i Kukësit vjetër. Ky liçeni është në kohën pas ndërtimit të hidrocentralit Fjerëzës edhe përmbytjet të qytetit vjetër të Kukësit, nga qeveria së kohë u përdor edhe si bazen ujor edhe për qëllime ekonomike, industriale, dhe u implementu ekonomia ujore e peshkimit. Dhe duke qenë se shteti asaj kohe kishte marrëdhënie shumë të mira me Kinën, janë implementuar edhe raca të ndryshme peshku, siç ishte edhe karasi kines. Këtu në liçenin e Kukësit ka disa specie. Do të thonë ka peshk nga Të ndryshëm. Kina në Leqeni? Është një lloj specie, lloj të krapit, që është krapi kines. Ka edhe krapin e zakonshëm tradicional që... Ka luft me... Jo, janë mitësu, drejta që janë mitësu me njëri tjetrin. Janë paqësorë. Zakonisht një shqiptarët që kemi edhe fe të ndryshme, jemi shumë paqësorë, kështu që ka edhe peshk nga Serbia. Kemi edhe luciperin, që mendohet që mund këtë ardhë nga rrjedha e lumit drin, që është një peshk grabiqar, që është mbizotruesi
i ujrave të liçenit Thirrës, kemi sardelen, karasin, krapin, kemi edhe ballgjerin që është drejt zhdukjes, sepse shtohet artificialisht. Në vitet asaj kohe, regjimi ka pas ngritur ndërmarrje të mirëfjellta ekonomie, ka pas vaska të trajtimit të rasatëve, kultivimit të rasatëve peshkut, kishte peshkaregja, njerëz, staf goxha që merrenin me ekonominë ujore. Tashmë nuk ekziston asgjë nga e kaluara. Thjesht sot shikojmë disa varka edhe individ që e përdorin për nevoja personale, edhe tregti në nivelet minimale, primitive për tregtinë e peshkut. Kukës is such a beautiful place. I feel so lucky to live just 2 hours from such a wonderful part of the world. There's no doubt in my mind that Kukës, this part of Albania, has so much potential for tourism, for communities, and we need it as well. We need to stop the youth from leaving for other parts of the country, from emigrating abroad, and to focus on the natural wonders that these places have. What I've seen today, not just this lake, but the interesting history, this wonderful dog, the culture, and this network of tunnels, these are amazing opportunities to really build and develop something special here. All it needs is a bit of vision and a bit of investment. As for Inside Albania, that's all for this year. But don't worry, we will be back in 2024 with more interesting interviews and potentially some more excursions like this. So until then, you can catch us on Euronews Albania, on our YouTube channel, or across all major podcasting platforms. Until next year, mirë pafshim dhe gëzuar vitin e ri.